një artist në panteonin e pikturës shqiptare. Kështu e kanë përcaktuar një pjesë e studiuesve, kolegëve dhe kritikëve të artit, Gurimadhin, i talentuar, i lindur me një shpirt krijuese fantazi të ndezur. Me prirje drejt arteve moderne, Gurimadhi e kishte të pamundur të mposhtete dëshirën për të bërë vepra e kompozime originale, të cilat dilnin shpeshherë jashtë kornizave të artit socrealist. Kjo nuk do t'ja bënte të lehtë jetën piktorit, që numëron sot mbi 400 vepra. Duke vizituar studion e tij, ku na presin tablot si dritare të hapura, këtë herë do të çelim një faqe të panjohur të biografisë së piktorit. Gurimadhi u lind në Korçë 15 maj të vitit 1921 dhe u larguan nga jeta në vitin 1988 në Budapest, në rrethana të paqarta. Piktori i madh ishte nisur drejt Budapestit për një operacion të tiroideve, i vetëm sepse regjimi nuk lejonte shoqërues. Ndërsa familja priste shërimin e tij, e mëson ndarjen tragjike nga jeta shumë vonë se të kishte ndodhur. Djali Gurimadhit, Pandimadhi, në një intervist ekskluzivisht për Report TV, rrëfen jetën e artistit të madh në Shqipërinë e diktaturës, brenda e jashtë mureve të studios së tij. Duke parë një retrospektiv të gjithë pikturës shqiptare, sidomos të pikturës që është krijuar para viteve 90, ku ne përfaqësojmë me një plejadë artistësh të shquar, nuk mund të mos kujtojmë edhe babain tuaj, e cili është një nga piktorët më në zë, më të mirë të traditës, i vlerësuar nga kritika e kohës, i vlerësuar nga kritika e sotme, i vlerësuar shumë nga kolegët që quhen edhe emrat të mëdhenj të pikturës shqiptare. Tashmë jemi këtu pranë veprave të tij të larmishme, jemi në studion e tij, për ta kujtuar, për ta sjellë në jetë atë bashkë me veprën që është, si të thuash, e pavdekshme. Çfarë vepra kanë qenë të fundit të babait tuaj në këtë studio? Krimtaria e Gurimadhit përfshin një periudhë mbi 30 vjeçare, po quajmë këto vitet mbasi përfundoi Akademinë e Arteve të Bukura në Shën Petersburg, të cilën mbaroi shkëlqyeshëm edhe deri kur ai u largua nga kjo jetë në vitin 1988 në qershor të atij viti. Nga fillimi i viteve 80, ai ndryshoi stilin e tij dhe këtu janë disa nga pikturat e fundit të tij, që ky peizazhi këtu apo dhe këto natyra të qeta apo portrete, po dhe disa kompozime që ai përgjithsisht trajtoi tema të lira, po themi në vitet e fundit. Ju na folët se ky ndryshim ka nisur periudhën e fundit, por ne dimë që përpjekjet e tij kanë qenë shumë të hershme dhe ka pasur edhe probleme me kritikën e kohës apo me politikën, ideologjinë e kohës që i mshonte një pikturë të një trajçme uniformiste. Mund na tregoni historinë e viteve 70 çfarë ka ndodhur? Patjetër, ai ka pasur një jetë të vështirë si shumë artistë tjerë. Ne kemi dëshmi të veprave të tij që flasin qartë atë, le të themi, tendencat e tij apo dëshirat e tij për të punuar një pikturë moderne, abstrakte. Kuptohet që këto piktura që ai ka bërë në vitet 60 ai nuk mund t'i ekspozonte. I ka mbruajtur në studio, për fat të mirë ato i kemi edhe sot. Gjatë prezantimit të veprave të tij ai u ballafaqua me probleme. Mund të përmend disa nga kompozimet që ai vërtet edhe u kritikua shumë, siç ishte për shembull kompozimi Plumbe Gjak, që është ai partizani i plagosur që mbahet nga shokët, aty pati shumë kritika për frymën pesimiste që përcillte vepra apo dhe për aludime që po bënte si pikturat e Caravaggio's që përshkruanin momentin e zbritjes së Krishtit nga kryqi. Kështu që këto ishin çështje të cilat të krijonin shumë probleme në atë periudhë. Ky autor i ka pas problemet, edhe për arsye të, le të themi, temperamentit i, disa vite punët e tij nuk ekspozoheshin, ka piktura që
edhe janë zhdukur, të cilat vërtet do të ishin një dëshmi tjetër e përpjekjeve tija për të bërë një diçka ndryshën për artin atyre viteve. Të kthehemi sërish në ato vite, më konkretisht, më hapur, duke folur ashtu si që ka qenë, çfarë ndodhte me një artist që dilte nga kornizat. Në vitin 1966, ishte një lëvizje e madhe e luftës kundër burokratizmit dhe shumë kuadro nga Tirana shkuan në Përethe. Një nga këto ishte edhe Gurimadhi që shkoi në Gjirokastër dhe e caktua në garnizonin e Gjirokastër, në Grehot. Unë kam qenë atje dhe kam parë, ishte në kushte skandaloze, ku qëndroi një vit e pak muaj dhe e braktisi pastaj edhe. Në atë moment që e përjashtua nga partia, atë ai e braktisi garnizonin ku ishte dhe u kthyn në Tiranë, ishte i papunë. Pastaj ndeti rreth 2 vjet pa punë dhe më pas u fut në punë, e futën në punë, më mirë më thënë, në ndërmarrjen e mjeteve mësimore ku bënte nga këto objektet mësimore për shkollat. Punoj disa vite atje, deri në vitet, në vitin 71. Pastaj në vitin 71 ati u ngarkua të bënte pikturën Reforma Agrare, që është një pikturë shumë e madhe, 4 metra e gjysmë me 3 metra. Që të rikthehemi tek ekspozita e fundit, duke qenë se ai punoi disa vite dhe me këtë stilin e ri të ndryshuar që shkonte drejt ekspresionizmit dhe sidomos fovizmit, pra, të gjithë të krimtari, të vitet fundit, ai deshte ta prezantonte para publikut. Mirë po, ndeshi në pengesa që në, le të themi, në prezantimin e partë të këtyre veprave. Duhet me thënë rolin shumë pozitiv që kam pasur edhe institucionet veçanta. Për shembull, lidhja e shkrimtarëve dhe artistëve, unë e mbaj më të shumë, i kam qenë këtu në studio, kur kanë ardhur Petro Kokushta ishte sekretari i lidhjes me Zamir Matin, që ishte edhe ai punonjës si lidhjes shkrimtarëve në flasim për vitin 1987. Ata u entuziazmuan, duke e nxitur që të hapi ekspozita sa më shpejt. Mirë po, i bëri një kërkesë galerisë kombëtare, galeria kombëtare ktheu përgjigje negative, që nuk mund të hapen ekspozita të autorëve të veçantë. Ky ishte justifikimi. Më pas u bisedua me drejtorin e Pallatit të Kulturës, i cili pranoi që të hapi, por parësi të kalonte këto hallkat e komisioneve të asaj kohe. Pati individë dhe struktura të caktuara të cilat kundështuan hapjen e ekspozitës me shumë të drejtë, pasi nuk i konsideruan si vepra të realizmit socialist. Kjo bëri që të mblidheshin komisionet e larta shtetërore të asaj kohe dhe mbas shumë mbledhjesh, kjo zgjati mbi një muaj, kjo histori që po tregoj, më së fundi në një mbledhje të qershorit, ishte një qershor jashtëzakonisht i nxehtë në Tiranë atë vit, 87, u vendos që të hapi ekspozita dhe ka patur një publik shumë të madh, është hapur në një sallë ku anash Pallatit të Kulturës, ku është biblioteka kombëtare sot. Ekspozita arriti qëllimin e vet, qëndroi rreth një muaj hapur. Ishte një lloj sinjali për artin shqiptar, me thënë drejtën. Ajo që na bën kurioze është qëndrimi i komisionit për vepra të veçanta, mënyra si interpretohej. Komisionet ishin një hallk shumë e vështirë në atë periudhë dhe vërtet ishin profesionistë shumë mirë në komisione. Kur themi për komisione, unë do përmend disa emra: Sali Shiaku, Krista Gjerama, Wilson Kilica, Shabana Dëri, disa prej pikturë dhe u përjashtuan nga ekspozimi, si që është ajo qifti Parizanëve atje, apo dhe ajo i kompozimi kur nuk shkojnë në stadion. Përse po, për piktura, qifti Parizanëve? Nuk përfajson të entuziasmin e luftës. Pati një këshu një diskutim për këtë dhe... Po dhe interpretimi i figurës si që duket... Gjyrat që kanë, gjyrat dhe disproporcionet e kompozuara ndryshe. Në bizotron e kuqa, për dhe këto ka jeshilet kuqet bardhë, pra janë në gjyra qik të veçanda. Këshu e të njëti një histori patën edhe disa pikture, për shumë këj portreti i Aidës këtu,
i kishte duar të pa punuara plaka, autori jo pa qëllimi i kishte lënë ashtu që njerëzit shikonin portretin, shikonin pikturën tërësi, mos merreshin me kishtat dhe mirëpo komisioni sugjeroi që të punoheshin duar dhe ai mori penela dhe bojrat nga shtëpia dhe i bëri atje gesada. Po kështu dhe autoportreti që baba i bëri në 87 në rininë e vet. Ai kishte i pëlqente të mbante favorite çik gjata, mirëpo komisioni i tha shumë e bukur, duhet presësh favoritet. U detyrua i preu, kur e u rikthye autoportreti në shtëpi, i rivuri prapë. Po ti bësh një grafi pikturës, dalin ato ripunimet që i ka bërë. Me gjithë të pengesa, prapë se prapë, artistët i gjenin shtigjet dhe bënin atë artë që ata deshën bënin, ndoshta jo plotësisht, por ama për të plotësuar një pjesë të dëshirave, të talentit tyre për t'i shprehu në tela, jo pasaj. Ka ndonjë histori tjetër që sot duket e bukur, atëre ka qenë e trisht për artistin, ka qenë edhe pak e frikshme se mund t'a dënonin. Ai në çdo le të themi ekspozit që merrte pjesë, gjithmonë pikturat e tij do ishin objekti i diskutimeve të forta. Mbaj mend, kam qenë shumë i vogël në 64 kur kemi bile kanë ardhur studentët e tia, ishte Bashkim Ahmeti, ka qenë Skënder Lako, Vangel Gjini, Petrit Gurabardi, erdhën në shtëpi dhe i thamë profesor, hajtë ndihmojmë që të shojmë plëmbe gjak, në atë kohën e kishim shtëpinë aty ke atë shi e afër, mirë po binte një shi jashtë zakonshëm, edhe kishte një afat kohër që do paraqiseshin pikturat në ekspozitë. Mirë po nga shiu ne slëviznim do të unisëm për të quar pikturë dhe e quam në ekspozit, kishte kaluar afati i dorëzimit. Atëherë ata, si pas regullit të ekspozitës, e hoqen nga konkurimi. Pra, nuk konkuronte piktura për të marrë çmim, po ishte thjesht për ekspozim. Mbas vitit 74, ka pas një periudhë më të qetë për Gurimallin. Në atë periudhë, me sa duket, kjo qetësia ndikoi te ai që të ndryshon të stilin e vetë. Êshtë kontradiktore kjo qetësi, sepse në 72 filloj një sulm shumë i madh ndaj artit, rrymave moderne. Sepse në 73 kjo i përjashtum nga partia, me ndodheni. Kjo, Odise Paskari, ishin thik të burgut. Kjo jo dhaj shumë se Odiseja, se Odiseja në dinin gjithë që ishte armiku i komunizmit. Armik jo, po se deshte komunizmit. E dinin. Enver Hoxha në plenum në 4, këta të dy i përmend për mirë. Do më përmend Odise Paskalin, Krista Qirama dhe Gurimadhe. Shpëtuan të. Do më pastaj në 76, kjo bë artisti popullit drejt për drejt. Si shte bërë atërë duhet bëshë e njeri merituar, pastaj i popullit. Kjo është i pari artisti popullit i gjallë në Shqipëri. Cilat nga figurat ikonike ka qenë ajo që e risoli në vëmëndje të asaj periude, në vëmëndje të komisioneve, të partisë, të diktaturës, për ta rikthyer dhe rehabilituar Gurimadhin? Ka padu disa vepra, po e filloj me këthime fitore të Skënderbejut në Kruj, në 1968, në paraqit për herë parë kjo pikturë në ekspozitën shumë të madhe të organizuar atë vit me rastin e 500 vjetorit të vdekjes e heroit tonë kombëtar. Gurimadhi në atë periudhë ishte në kushte shumë vështira ekonomike. Ishte i papunë, s'kishim mundësi të paguanim energjinë elektrike dhe ai e bëri pikturën për rreth një muaj në ndritën e qirive. Ishte dimër, ishte dhjetori i vitit 1967, ka qenë një dimër shumë i fortë, e mbaj mend ka rënë dhe borë në atë dimër. Dhe aty me zjarë, me dru, me qiri, dhe aji arriti të bëj atë pikturë që edhe sot është simboli, le themi, i përpjekjeve dhe i luftrave të eroj tonë. Dhe pikturë për kjo këthime fitore i Skënderbejut u kritikua. Dhe gjithmoni gjeni në një... Cile detaje u kritikua? Po më shumë kjo pamja e kështjelave, pra... Po sepse i kishin parë kështjellat me gurë të rënd, prandaj nuk kishin parë kështjellat sinkone Skënderbeut. Vemi tek
një pikturë interesante, me që ishim tek pikturat me temë Skënderbeun, pikërisht tek ajo që ka qenë në zyrën e Enver Hoxhës për vite me radhë. U porosit në atë kohë, me qënë se ishte datë lindje e Enver Hoxhës, ishte 6 vjetori i lindjes tia, dhe u porosit që për zyrën e ti të ishte një portreti Skënderbeut, edhe babaj e bëri. Skënderbeu paraqitej pa flokë, ishte një variant tjetër i Skënderbeut, dhe dora e djathtë e Skënderbeut ishte e papunuar. E kishte lënë vetë me qëllim. Ka qenë tetori i vitit 1968, Gur i Madh ishte përsëri pa punë. Dhe në këto rrethana ai e bëri pikturën, pra e dorëzoi. Komisioni po diskutonte në një kohë shumë të gjatë lidhur me këto dy probleme, pra të flokëve të Skënderbeut dhe të dorës tia. Në atë kohë ka ndërhyrë sekretari Enver Hoxhës, Haxhi Kroi, quhej, i cili i pyeti se çfarë po bënin. Ata i thanë që kemi këto probleme. Ashtu tha ai, tha po këtë portret e ka pëlqyer Enver Hoxha, tha kot që diskutone. E mbyllën diskutimin në atë pikë dhe ajo piktura ndeti në zyrë. Po të shikosh dhe këto dokumentar të asaj kohë, është portreti i Skënderbeut aty në muret e zyrës. Sa piktura i kanë humbur babai tuaj që kanë qenë edhe të një rëndësie edhe vlere të veçantë? Kanë humbur disa piktura të rëndësishme të krijimtarisë tia. Unë do përmend tre prej tyre. Së pari, një kompozim me cilën ai fitoi për herë të parë çmimin e parë në një ekspozitë kombëtare, siç ishte ajo vitit 1959. Kompozimi titulloi Ali Kelmenti. Dhe ishte në ambientet e një dyqani Ali Kelmenti me disa punëtorë. Kemi një fotografi shumë të dobët të asaj pikture dhe nuk dihet se ku ka përfunduar. Një pikturë tjetër që ka humbur e rëndësishme është e vitit 1966, para pushkatimit, një kompozim shumë i madh, edhe i ka humbur. Kjo pikturë nuk u pranua në ekspozitë sepse u konsideruan një çik makabre, një çik e rëndë për publikun. Dhe për këtë arsye u hoq nga ekspozita e 1966-s. Në atë kohë hapishin dhe ekspozita me punët e pa ekspozuara. Shumë interesante për atë periudhë. Dhe unë e mbaj mend që u hapën këto punët dhe u prezantua. Era parë dhe e fundit që është paraqitur kjo pikturë, ishte shumë e madhe, ishte 3 metra me 2 metra ndoshta edhe më e madhe. Dhe e treta është Beteja Mushqetas e vitit 1976. Ishte në bashkinë, sanë dhe këshitë bashkjak, bënë bashkia restaurimin, shkoj unë për të pa pikturën, si a i shejtani që të shonë e jërta shëtë vetë, ta shofi e flasë për vitin 96. Një shoqja ime e klasës, fakultetit, ishte shef e financës e bashkisë Tiranës. Takoja dhe Lullin dhe unë, Lullo ka marë për të pa pikturën, hajde vemi e shofi, vemi ne, ku o pikturë është taracë. Ybim taracë ne, shofi vetëm ca copa të djegur atje. Sa i këshin vën flakën ata, i këshin lënë 3 muaj në taracë. Kështu që shumë pikturat tia janë zhdukur, fatkesisht. Është vërtet një dhimbje, në fakt i ki një vepër për cilin është punuar me aq për kushtim, unë shof dhe lotët në situaj dhe ju kini shumë të drejtë, sikur për të kompensuar me gjithë këto piktura, me këtë vlerë, me këtë artë të masë që kalën, por me gjithë është një artë i masë, nuk është folur aq sa duhet. Nuk është folur për gjurmën që ka lënë, për gurin që ka lënë në historiografin e pikturës shqiptare. Është një nga gurët e rënd Gur i Madhi në historiografin e pikturës shqiptare, sepse ka sill një art të veçan dhe ka bërë art atere kur ishte e vështirë të bëje art. Nga veprat që kanë mbetur, edhe pse ju nuk jeni piktorë, prapë mund të keni disa që janë të çmuara për ju. Kur e pyesin babain që kë ke pikturën më për zemër, dhe ai përgjigjej, e di si shpuna, këto janë si fëmijët e mi, do nuk mund të ndash një pikturë nga tjetra. Po megjithatë edhe ai vetë pastaj bënte ato për zgjidhjet e veta. Edhe unë bëj ato për zgjidhjet e mia, kuptohet, kam piktura që më pëlqejnë më shumë, Pëllëmbe Gjak për shumë, më pëlqen shumë. Formimi i shtabit përgjithshëm, kthimi i fitorit Skënderbeut, padyshim, dhe piktura tjera, po
këto që janë edhe kompozime autentike, le themi, që janë kompozime të cilat vërtetojnë atë, le themi, talentin e piktorit. Kemi këtu një nga pikturat që e dim shumë mirë që e ka dashur më shumë, piktura e nënës tuaj, apo jo, me kostumin e Dardanes. Me kostumin e Dardanes. Ajo është piktur nga të vjetrat, është e vitit 1956, ka pozuar mamaja me kostumin Dardar të familjes, kështu që janë të lidhura brenda pikturës, janë edhe traditat e gjithë familjes. Dhe fati mirë që është kjo pikturë, që le të themi është një dëshmie e traditave më të mira të jo vetëm traditave, të kostumografisë popullore edhe elementëve të mira të vetë artistit. Ndonjë kujtim tjetër apo diçka tjetër që ju lidh? Tani unë do them një fakt tjetër që ndoshta nuk është thënë, por është e vërtetë. Një nga pikturat e fundit Gurimallit është kjo pikturë abstrakte këtu. Kjo është bërë në qershor të vitit 1988, bile firma në këtë pikturë është Peneli fundit që i ka vënë në studion e vetë. Si që ju e dini, a i ka vdekur në Hungari, në Budapest, në një vdekje tragjike. Dhe a i kishte parashikuar që bas disa muajsh, bas i të shëroj, do të bënte një ekspozit në Korçë. Edhe për t'ju rikthy qytetit vetë të lindjes, duke qënë se edhe a i deshte t'i shprejt e Korçës edhe atë mirë njojë ndaj profesorve t'i të parë, ndaj Spiro Xhegës, ndaj Vangjush Mijës, me të cilën ishte shumë me lidhur, le të themi, fillimet e krimtaristia dhe, po dhe, insistimi tyre që Gurimallit bëj piktor. Mirë po, vdekja i ndërprejo këto, le të themi, programet të ti për të zhvilluar në të ardhmen, ne djemë të ti e quama manetin vënd në shtator të vitit 1988 në galerin e Korçës UAP ekspozita, dhe ne quam edhe këtë pikturën abstrakte të Gurimallit. Dhe aty ajo u ekspozu për ertë parë. S'kishte asnjë vërejtje nga komisioni i ekspozitës në atë kohë, nuk e di ndoshta edhe për arsye se autori i kishte vdekur dhe çuditërisht, por mund të themi që është piktura e parë e ekspozuar në diktaturë. Pra që është një dëshmi e një piktori që e ka pasur në shpirt artin e tij dhe nuk e ka prodhuar me kast pas lirisë që ju dha të gjithë artistëve në 91-shin, të cilët të kompleksikuar nga piktura e tyre realiste kaluan ndonjëherë edhe artificialist në pikturën moderne. Kjo është vërtet një dëshmi e një piktori të lindur me Penelin e piktorit që krijon figuracion, modernitet, hapësir, ekspresion, nga të gjitha format e një arti që do të bëhej njësoj si kur të ishte në liri. Gurimalli pati fatin të mësonte vizatimin për 2 vjet në shkollën në mesme italiane të Korçës, por gjatë viteve të luftës ajo u mbyll. Pas vitit 1942, Gurimalli, kur Korça zihente nga lëvizja antifashiste, u përfshi për ta ndihmuar. Pas luftës, punoi si piktor në shtëpinë e kulturës, më pas si ndihmës skenograf në teatrin e Korçës, ku për fatin e tij të mirë skenografi ishte piktori i shquar Vangjush Mijo. Talenti i tij spikati edhe në vitin 1950 ju dha e drejta të ndiqte studimet e larta për pikturë në Bashkimin Sovjetik, në Akademinë e Arteve në Shën-Petersburg, në atë kohë Leningrad. I mbaroi studimet në vitin 1956 me rezultate të shkëlqyera. Kur u kthye në Shqipëri, emëruan inspektor pranë Ministrisë së Kulturës dhe në vitin 1958 e emëruan pedagog në liceun artistik në Tiranë. Në vitin 1961, Gurimalli ishte një nga 3 pedagogët që themeluan Institutin e Lartë të Arteve Figurative në Shqipëri. Me një jetë të trazuar, plot privime nga diktatura dhe me sfidave të lirisë krijuese, Gurimalli është i vetmi artist shqiptar që u përjashtua nga Partia Komuniste dhe më vonë, në vitin 1976,
u ndërhua me titullin Piktori i Popullit. Arti i tij edhe sot ngelet të rreqës, i pakontestueshëm për nga vlerat modern, me nuancat të fovizmit, ekspresionizmit e simbolizmit.